Schon sind wir langsam auf Stevie, euer Mamsa. So, ja, ich sehe meine Videos, die ihr mich sparen, mir an diesem Video. Mas hallo, ich meine, wo subscribe Channel in. Und wo bist du, my family? Watch out, my dog. Wer voll auf Instagram, Hamza, bitte ich pass. Hamza, underline, auf Stevie, always underline, bitte ich ich tot. Aber, my family, jena, gott ist so die kleine Traube, po prej die, prej ne dietorit. Ja, gerade nicht Traube, so regulisch, prej ores tät. Что че тät на мбромje, ose organizat, Së që kusë e ko follow, në shkone të avon follow. Linkat javlon në description. Edhe më fësëm dhe jenit e po, gjithë shka më ndryshe, gjithë shka më mirë në Free Fire. Për arsye se Free Fire e ka pruni update, kjo update o shumë ekstremi mirë. Kështu që më fësëm dhe na e kina provu, edhe live në trovo kina lujtë, kush e ka po, kush në ka po, ndjek live prov në trovo e din, kush nuk në ka ndjek shnosht, ta ndjek sot. Kështu që më fësëm dhe, jena të hi një Battle Royale, për ashtu se është update njëri, edhe jam të hi vetë me lujtë solo, për ashtu se u vejzi është në shkollë. Edhe më fësëm dhe, së po foli ma shumë, veç po hina me lujtë. Okej, më fësëm dhe, kjallë që të duke të pinoti, edhe këshire që kam ka pëllqit që shi ka bo emrat e këtyve. Vendeve, ku do me atë ruti, i ka bo mu duke prej aeroplanit, që kam ka pëllqit shumë, Shtu që ma family është ekstremi mirë edhe une po gjuna në poqinok Shtu që ja qeko e ku mbu pike njënit e po edhe ateroj direkt venit tem të preferuar në këtë loj Shtu e këtë piken Shkoj op edhe e qenj me parashutën Ajde let's go E pot edhe sajn e kena gold GG Hajte Edhe s'kena armë kërkun Jënë të po s'kena armë kërkun O, eliminajt, janë isur me njerë Mu eliminu njerëzita What? Ok, të marë që si pluma për rezervë Edhe një më të ketë Pa, të marë edhe një qështu Për rezervë se Spa ka orën kërkun What? Gjitha të shpije jam të i bollu të mërë Sa të pot Orën kërkun Hajde, yes, një kingfisher Me ndzi një kingfisher që edhe që që... A nëjën Me ndzi më gjejta Okej, me ndzi gjejta dy orën edhe pancir Që u të abonja këtë shpjen e mollë dhe lu Wow, a nëjën me qëta, super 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 Për ashtu e se jenë të po Aken e kam me skin Edhe ndo këtë ko pak damage Pak damage ko Edhe shkoj dikun Kill si përë Okej, veç ato plumat Okej Kill si përë me akë Oh my god Plumat Që shkarko s'ka lutë kur gja Shkoja që të qëtë këshina shkarko A kam Yes E mora një pancir ma Një kësi helmet ma të mirë Një kësi ta rozë i kush snipe Që dit Shtu që uap Në gjuj bo Ok kam pak Gjus kësi kërpurta edhe të mushin Që pëse ma gjithë qoki Kohems Ok kështë ka bo interesant Jenë të e po Që kjo më sa më dhe më ka pëllqy shumë
Ми його пікаємо інтересом. Почнемо, давай почати грати етрус, але ще не побуде піка. Що тут чаємо саме у капличі, що гра буде лайв не трогати це. Це ж та гейки посугек. О, кумболу таки швибен докот. Той кес. Стой, шкой. Шкой. А ну докот закин дивейта. Can do it at the world of normal waiting, look at. Oh, oh. Yes. Окей, 3-4 кілса. Школя маналь. Тачки та боїм луч то. Окей, тут я дикам на 4 екскоп. Що чим осамли? Ja, ja, boven is een zweet, dat is nog een keer stom doet. Schoon! Schoon! Reload, pas de rast. Kom zo door. Ik ben stom. Ik ga op schotje. Okej, jag mår den i väst, jag lommat mer. Hopp, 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 hopp! Skoj, headshot. Vilken du gör? Skoj, headshot, baby. Pan! Czwarga wimi, bo na czemu rakent, jak jest. GG, ja powiem osobę, dostamy imię pan. Tabaj finish. O, GG, słuchaj. Okej, okay, osobę, mam na mnie, jak obliczyć o wideo. Masz harun, mi było like, share, subscribe, ale jeszcze mnie w Twitter. Peace out.